Zyrtar nga Drejtoria për Urbanizëm kanë bërë të ditur sot se draft projekti i hartës zonale e ka marrë formën përfundimtare dhe si i tillë pritet të dalë shumë shpejt në diskutim publik. Ndonse po vazhdojnë diskutimet e brendshme, drejtori i Drejtorisë Urbanizmit Ylzim Aliu ka thënë se komuna është e interesuar se për këtë draft të ketë një diskutim më të gjerë me ekspertë dhe grupet e interesit. Harta zonale realisht e kanë marrë formën përfundimtare. Kompania që e ka të nderin si konsulenti i komunës për me hartu këtë dokument e ka propozu draftin po them final për ta, edhe ne jemi tash në fazën e asaj e diskutimeve të brendshme si drejtori, të gjetjeve të gabimeve, shqyrtimit asaj që kompania i ka marrë parasysh vërejtjet tona, sugjerimet tona, interesat tona që i kemi shpreh gjatë diskutimeve me ta dhe gjatë diskutimeve publike, që janë interes i komunës, sigurisht, edhe po besoj që brenda 10 ditësh na kemi me kompletu komplet. Nuk du me lanë në diskutim vetëm brendshëm këtij dokumenti, këtij drafti, pa e trajtuar edhe me grupe tjera të interesit, sidomos me grupin e ekspertëve të fushës dhe me ndërtimtar tjerë të lirë që nuk janë në këtë grup, në mënyrë që pak a shumë jo vetëm me dhënë ata idetë, me dhënë, po paraprakisht janë të njohur çfarë dokumenti kanë bërë në diskutim publik. Tani varet prej ministrisë, sa na vënë ministria se na do të më marrni pëlqim paraprak prej ministrisë që mund të dalë në diskutim publik. Diskutimi publik është pastaj 1 muaj. Ka shumë vrejtje gjatë kësaj periudhe, ka gjatë gjatë, 1 vjeçare, ka që kanë ardhur vrejtje, kërkesa, ankesa në drejtim të hartave zonale, jo si dokument, por në kuptimin vrejtje që i kanë nga plani zhvillimor komunal që mi bart në harta zonale, dhe këtu po tentojmë tash brenda këtij 10 ditë që të mi shqyrtu që nëse ka mundësi mi fut në draftin final i fusim, nëse jo, pastaj kemi edhe 1 muaj gjatë shqyrtimit publik, mi mbledh edhe ankesat edhe kërkesa tjera që pastaj kur të bëhet drafti final me procesuar dhe si dokument. Bëhet fjalë për një dokument më rëndësishëm që sipas zyrtarëve i ka marrë për bazë interesat e qytetarëve, komunës, por edhe kompanive të ndërtimit. Drejtori i Drejtorisë Urbanizmit në Feriza Ylzim Aliu ka bërë të ditur se ky dokument po hartohet në harmoni me planin zhvillimor komunal, madje nuk i ka përjashtuar edhe ankesat, të cilat mund të derivojnë nga ky draft. Sigurisht që s'kan më qenë të kënaqur. Unë pi paralajmëroj që shumë kanë më qenë pa kënaqur në atë kuptimin se vetë jam i pa kënaqur sepse me hartën zonale nuk i na të mujt më dhon formën çfarë kemi menuar në qytetit. Vetë dokumenti nuk po lejon sepse ka ndërtuar mbi një plan zhvillimor i cili ka gabime edhe ka qenë në domoni me plot gabime dhe nuk ka qenë ashtu siç duhet të qenë. Kum thon vazhdimisht që është një hapësirë shumë e madhe e projektuar për ndërtime të larta që nuk mund më bart komplet në hartën zonale. Por unë kum thon edhe përpara që planet duhet me bëni harmonizim të interesave të publikut, interesat e komunës dhe interesat e ndërtimtarëve. Me ato që kom po deri tash, përkundër asaj që jemi munduar me gjetë këtë model, ndoshta edhe nuk e vlen shumë me menu që mi përshtat interesat sidomos të ndërtimtarëve. E mira e kësaj që kanë ndodhur deri tash është që vetë qytetarët, po flas për pjesën e ndërtimit të lartë, që kanë bler banesa të lira, për shkak se çmimi i tregut është i lirë, që nuk është konform kostos të ndërtimit, dhe nëse nuk është edhe këtu interesi i kompanive për më zhvillu, se është synim edhe i vetë komunës që ndërtimtarët, kompanitë e ndërtimit më zhvillu. E kum thonë që, edhe tham ka do që të shkoj, industria e ndërtimit nuk është industri për mbijetesë, është industri për zhvillim. Nëse industria e ndërtimit në Ferizaj e hub këtë kuptim, unë si drejtor, edhe na si qeveri duhet me pas parasysh këtë element. Nuk mund të lejojmë një ndërtim për mbijetim, po duhet me pas një ndërtim për zhvillim. Karshi kësaj na do të tani mi mbrojt interesat e komunës me bë plane më të rrept që ndoshta morën me pas pasoja edhe te kompanitë të ndërtimit, po është një rrugë që na do të më zgjedh. Ose të ndërtojmë mirë, dhe të marrë masa pak më të rrepta që ne të kem përfitim edhe qytetarët edhe ndërtimtarët, ose ta lëm kështu që ka qenë. Por po them që dokumenti i përparshëm i planifikimit na ka paraqitur çdo vështirësi të ndryshimeve, po dyqysh kemi me lidhje. Kur të merret për bazë fakti se komuna e Ferizajt në nivel vendi ka avancuar më së shumti me këtë dokument, atëherë edhe gabimet mund të jenë evidente. Drejtori Aliu ka thënë se nuk ka qenë i thari asaj që komuna e Ferizajt të jetë para me këtë dokument. Realisht unë kom thonë publikisht e kom thonë edhe nëpër media që nuk du që Ferizaj me qenë i pari në Kosovë për me hartën zonale sepse ka me pas gabime. Dhe unë kom thashë pri fillimit që
me mësu prej gabimeve të tjerëve, po fatkeqësisht në Kosovë vendet se ka asnjë komunë harta zonale dhe ndoshta mund të jemi edhe në të partë prap me harta zonale. Po them se këto dokumentet të reja janë dokumente për herë të parë që janë të bënë në Kosovë, ka paqartësi të mëdha në ministri, vetë grupet prej ministrisë që kanë ardhur këtu, në debate me qytetarë, në debate me grupin e arkitektëve, inxhinierëve të qytetit, në prezant këtu konflikte rreth trajtimit të këtyre dokumente. Ata kanë të lashe, edhe lemo na tash prej pjesës së poshtme, edhe janë të lashe serioze. Po lutem, po tham që kemi diskutuar çat shumë, kemi studiuar çat shumë elemente që duhet mi fut në këto dokumenta, e po lutem që s'kemi me lënë gabime. Ndryshe, ky dokument me rëndësi së fundi është bërë temë debatit edhe nga opozita. Ky e fundit ka shprehur qëndrimin se ka vonesa në hartimin e tij dhe këto i ka lidhur me zvarritjet që po i bëhen nga drejtoria e urbanizmit.